Mirë kthyer nga kjo lidhje e drejt për drejt. Tashmë jemi me regjisorin Bekim Guri. Përshëndetje, mirë se ke ardhur Bekim. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit kënaqësi që të kemi në studio. Sot kemi vendosur ka shumë me fol me një regjisor siç jeni ju, por do të mundohemi që të orientohemi tek ngjarja e cila do të nis pas pak orësh dhe di që kogja sfiduese me Mrinë Mitrovic në këto kohë kolonash edhe sigurisht rruga për atje është goxha e ngarkuar e dimir, por është një ngjarje e cila ledhem të rikthen edhe një herë në Mitrovic, tashmë si një regjisor të dëshmuar ndryshe nga nga një paraqitje jotja 14 vite më përpara që u vë edhe në theks edhe të organizatorëve të kësaj movie night. Do me thënë me Lulin edhe me shtatarët të njifëm që shumë ko, edhe përmendin një detaj shumë interesant që unë kam qenë pjesmarës apo fitu si garës që e kanë organizua ajo organizat, për me qunë një skenarist nga Kosova në Europe në short pitch quhet, garën e Europiane për skenar. Atëherë kam fitu, pastaj kam qenë në Francë, me përpunu skenarin, po tema ati skenari ka qenë pak, nuk ka qenë bashkë për film shkurt, edhe kam sirtar, dhe më thonë e kam përpunu. Kam bejt enda aty, dhe të për 14 vite. Po kam punu fund tjera, po ajo është një kafshate madhe, që e kam zxanun kokën temë edhe s'kam dasht me hi, sepse bon fjallë tash, si që kam përpunu në kokë, sa ajo ka bu fjallë për një 20 vite, 50 mrapa, po tash e kam qune në momentet e pas luftës dytë botërore dhe është një temë që kushton edhe s'kam guxu me ju fut për arsye nështa pjekunie timës edhe financiare, sepse është një projekt që do gëgja staf edhe janë shumë kohë të ndrimit të viteve që duhet me u gjurë. Mos ke hekë dorë prej ti? Jo, jo, asë njerë. Një ditë të ta kryosht. Sepse nështë e më tjetë një film 2 orë me vetëm 10 fjallë. Mirë, Zotri Guri, nga të regoni ma shumë për këtë event për që kështu, movie night në Mitrovic, si që ta dhe Mediana du të fillon pas pak, nga të regoni ma shumë rëtë punës që e keni realizu në këtë rritë. Do të shfaqen 4 filmat të mitë shkurt, cilët kanë qenë, po thëmë, do shta afër 200 festivale botërore, i kanë fitu afër 30 qmime, ndërta 2 herë kanë qenë fitu zgarës komtare për filmin matë mirë në DokuFest, filmi Heshtje dhe një fmi, kurse dhe Rutin ka fitu në DokuFest, 2 qmime, do me thonë, jam nga të vetmit që kam fitu 2 herë garën komtare në DokuFest. Aty kam njoft edhe njerës tjerë të distribucionit, si që është kompania Radiator I Pay Sales, është një kompani shumë e mirë nga Belgjika, edhe me atë që nga atë kohë, do mënë, jo kemi filmin e tretë që po bashkë prodhojmë, e kam prodhua një film shkur tjetër cilin se kam bu publik, po presim, kam dorë pak ma, kam lujtë edhe vetë, jam këthyjë mas 11 vite profesionin, kështu, e kam orë një përgjithsi nështa, që s'ka qenë na ekip shumë e madhe, kemi qenë vështë 2 aktorë me një makinë edhe, kam guxu me hi, do më thonë se nuk marrë shumë përgjithsi kur e di që bara shumë e madhe. Në esër besoj që do të kalojmë shumë mirë, sepse Mitrovica ka publik shumë të mirë. Sigurisht edhe ato djemë të kanë bo një tradit të evenimenteve të tyre, qoftë me filma, qoftë me mbrëmje muzikore, me panele, diskutime, me galerit të ndryshme, besoj që ata që do të vinë sonte me i pa filmat, kemi edhe qka me diskutu, qoftë edhe për rrugën teme se si kam prodhu filmat, sepse është një rrugë jo e letë, me punu diçka tjetër me prodhu filma, vetëm njërë nga filmat që është pjesë një fëmi, ka qeni përkrarë për qendrës filmit, kurse filmat tjeri kam prodhu me miqë, me ndimën e tyre se vetë, nuk më imi prodhu normal, një skenar më imi shku vetë, po filmin nuk më nëshme me realizu komplet vetë, sigurisht me paga minimale, po me dashnit madhe, po me prodhu filma. Pa dyshem që krejt kjo të tjetë një story suksesi, një tregemi një story suksesi që shpesoj shumë që të motivoj shumë të rinjë të cilët përbalen me këto peripecime cilat je përbalen dhe tje në fillimet e tua. Ndoshta përbalesh edhe sot, me thënë të drejten, është një profesion që nuk ka kur mjaftushëm për atë sa ka ideje një artist me kriju. Para një kohë shumë gjatë e kam qitë një status Facebook që rruga me e fështirë është rruga e drejtë.
Edhe unë heci shumë nga dalë, për me mërinë shpejt. Nuk heci shpejt, së me mërinë kur. Unë këtë filozofi të punëve të minja e ka. Normal që unë kam qenë gjithmonë kraj njerëzve që nuk jenë për kra, qoftë edhe studentav, qoftë edhe njerëzve që kanë dim, qoftë edhe aktorëve që nuk janë, po thamë, yje, ose që janë të njohur. Kam dashur me punu me njerëz që kanë shpirtin, që mund me shpërfaqë vetën e tyre, sepse unë kam mujt me përdorë edhe metoda tjera, po nuk e kam zgjedhur ato, sepse po flasim edhe për nga vijë, si kam prill gjonat për mas luftës, e bla bla bla, po si kam përdorë ato asë njëherë. Kam dashur me zgjedhë një rrugë cila është e djerës së pashtër, besoj që deri tash... Ja ke dalë mirë. Deri tash është mirë. Gjatë kjo kështu pyetje klishe, zakonisht e gazetarëve, cili film ndoshta edhe të pëlqen më shumë ti nga ata që ke realizuar, po cili mendon që do për gjithë ata që ndoshta nuk e kanë parë dhe që do vinë, cili film besoj se cili ka mesazhin e vet, se cili ka rrugën e vet, cili film e ke bërë kështu me ma dëshirë, se po e thëmë, të katër të ke bërë, po ndoshta njëre për e tyre gjithmonë. Me thonë drejtën, ndër filmat, se i kam bërë 5, edhe një, po ata i kam bërë me Prishtina filmin, ka qenë bashkëpërdhim Mozarti, ka qenë një komedi e zezë, ashtu para shumë vite. Mëj me vequ Heshtjen, sepse është pjesë e luftës cilën e kam përjetu edhe vetë. Edhe ai film është gjiru në shërit filmik, është filmi vetëm i shkurë në Kosovë, deri tani që është gjiru, po prodhoni edhe tash, po unë e kam marrë guximin pa e studiu regjinë edhe skenarin me prodhu një film, me mjetë e materialet mija, me gdhe në shërit filmik, do me thonë. Është një film 5 minuta pa dialog që ai film ka hap rrugë për shumë gjona, sepse vërtet ka qenë një moment cilin këm dasht me i tregu botës, po thëmë s'ka shku në ashtan festivalet matë maja, po menoj që ajo është filmi maj veçantë për mu, që nga njerë thujnë Heshtja fletë ma shumë se fjalla, e me ta ndoshta është ajo edhe piknisja cilin unë e këm prodhu atë film ka qenë ajo që ka e veçaj, dhe me honë, sepse ka qenë një moment që gjatë luftës kemi qenë të ikë për të ikë. Detyruar për Maqedoni, e kam qenë moshë e re, dy vllazit i kam pasë në luft, musë më lenin me lejtë, hetës, ku e të shkuti, tre, se qëtë shtate kam pasë, nuk jam rritë më pesë e kohë. Edhe ka qenë një moment që babën ose kam pasë në djerën asë njerë të kajtë. Edhe ja kam pasë një lotë të ti në edhen. E frike ati ka qenë mos po në ndalojnë sërbët edhe po i përdhunojnë vajzat e ti, ose vajzat e vlezër, ose të komshive policia dhe paramilitarët sërbët, edhe ajo është detaj që e kam... Pre ati e ke njës. E kam në film që babaj e ngulfat vajzën e vetë më smiran dorës policit sërbë, dhe me thonë, me vrape i dashnis dikan, që ajo si... E kam qitë babën tem në atë pozitë që ka kish mujt me bo, në është ta malet e kish bo që të sen, është ta se kish bo, po... Të e njoftë karakterin e ti, e kam nxjerë këtë film shkurë. E kam nxjerë këtë film, po. Bekim përmendeve që në një projekt tjetër, rikthesh edhe si aktor. Aktrimi është ajo për cilën ti ke studiu edhe e ke dhënë mundin e universitetit. Kur u po kjo kalimi prej një aktori me fakultet në një regjisor dhe pse? Për të është nevoja për me shkarku energji ka qenë shumë e modhe, se kam pak energji shumë të mrençme dhe pas ta edhe në studime dhe para studimev ka qenë një farë nevoje me fotografu, me gjiru ka pak, edhe nuk kam qenë një inkuadrum vetëm me detajin e aktrimit, edhe pse në atë fush e kam lonë pak onash me qëllim, nështa për më smelu i gjdo konë, mësë më u pasë do konë, sepse vjen koha dhe për atë punë. Në mund tash jam të këthy pak ma nga dalë, sepse tash jam ma i pjekon. Pra, i zë do tjetë projekti pare dhe i fundit. Jo, asë tjerë, dhe më honë nëse ofrohet në i rol, ndërko që tash jam të marrë edhe me casting që cila do të hapën, së po thamë vetëm këtu, por edhe në për Evropë, sepse... Kam mujtë edhe me u të ushlirë, dhe kam pasë edhe pasha për Shqipnisë, dhe tash kam kontakte shumë edhe në Gjermani.
nuk i tham jo një projektit mirë, një rolit mirë që më plëtson, po ka qenë edhe një nevoje jamja që nështë ta eksperiencën të me si aktor, me mi adhon dikujna tjetër, kur lunë filmin të më unit të mamë, sepse forma se qysh përnoj edhe rrugën e aktorve diju, në domthon, edhe kanë liri shumë të madhe të veprimit në projektet e minja, bashkëprodhimi është shumë i natyrshëm, s'kam qef me bo shumë prova, kam qef nështa të kërtash spontanitetit. Që përflasim, me qenë live edhe me qenë besushëm. Plus edhe nuk gjyroj për shemëll take atë shkurta, aksion, 2-3 sekonda, cut. E lo me kry komplet veprimin, që me qenë sa mai vërtet. Ndërshta e kupton ma letë, se e aktor vetë në kuptimin që... Më kanë dimu shumë. Kanë dimu. Sa është të vështirë me i besu kështu si regjisor rolin aktorit? Unë e shumë erë, më falë, po shumë erë lidhë ka pjesa sportive, si një trener i mirë, kur ka një lojtarë të mirë dhe... Unë pak e përdore një farë hile, kur shkruj skenarë. Nuk është hile, po... Unë e shkruj direkt për aktorët, ata se dinë që më të shkruj për ta. Për shembull, më i memorë ndaj detaj jetës reale që e ka. Për shembull, tash e kam një rast, njëri për aktorëve është në rol kryesor dhe aty shkruan që merr insulin. Edhe kur e ka lezu, po që do të marr insulin. Tash po e di këtë. S'është për ty u shkrua. Do të thonë, po rolet kryesore zakonisht i shkruaj ashtu sepse kam qef me nisë me prodhu filmin qysh në skenar, dhe me thonë edhe casting që nuk bëj, sepse na nifemi komplet me zveti, vetëm për dhe rolet të dyta, ma, ose të treta, ose rolet fëmijëve, ose gjeneratat cilat janë ma të tri se onë, mu i me bo casting, amë për njerës që i njone, më do këtë që i kulloj ofendimi, sepse gjithë komunitetin artistike njohë në Kosovën. Edhe i din kapacitetet gjithë së cilit. Direkt mu i me ftu hajde se unë të njohë, edhe ta besoj rolin pa provë, se i kam po në për shfaqe, në për seriale, në për filma tjerë. Më dhonë është një proces, për nojën, se për më nimon edhe në casting që vetë jam aktor, dhe me thonë edhe, ku shkruun vetë, vej pra është e jotja i autor, edhe është, më honë është mishë e kocke gjak bashkë dhe kryotë. Është e ke parasyve edhe aktorin, aktorin. Plus edhe fotografia që është një detaj që më pëlqenë shumë e fotografu edhe kombinohen, do me thonë, gjitha gjonat e kështu më rrallë. Edhe pa ku, për shfaqjen e katër filmave të Bekimit, të cilin po e falenderojmë shumë që sot gjeti kohë të jetë pjesë e programit tonë, edhe gjithë ata të cilët kanë mundësi më shku me i pa këta filma të cilat, siç e përmendëm, pra kanë udhëtuar në vende të ndryshme, në festivale të ndryshme, i kemi tashmë në Mitrovicë, katër prej atyre të cilët do të shfaqen edhe besoj se do të krijohet një atmosferë e mirë në shtator. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte shumë gratë. Faleminderit.